Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se e drejta për protestë është e garantuar dhe se çdo qytetar mund të shpreh pa kënaqësinë e tij në mënyrë paqësore, por sipas tij, zhvillimet e fundit kanë marrë një drejtim tjetër nga i fillestar. Kjo protestë nuk ka më asnjë lidhje me Sazanin me Zvernecin, sepse i gjithë dokumentacioni i procesit dhe i gjithë qasja e dokumentuar qeverisëse tregon qartë që qeveria është në lartësinë e interesit publik të standardeve dhe praktikave më të mira ndërkombëtare, tha Rama. Rama ka vlerësuar se protesta aktuale po ndikon negativisht në perceptimin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, veçanërisht në sektorin e turizmit dhe investimeve të huaja, duke përmendur pasojat që mund të vinë nga anulimet e rezervimeve dhe bllokimet e qarkullimit. Kjo protestë po godet imazhin e Shqipërisë dhe sezonin turistik, duke ushqyer perceptimin negativ të pavërtetë të një vendi jo armiqësor ndaj mjedisit, jo mikpritës për investimet e huaja dhe të pasigurt për turistët. Anulimet e rezervimeve të hoteleve dhe bllokimit të rrugëve paralajmërojnë një sezon jo pozitiv ekonomikisht për shumë familje e njerëz që kanë lidhje direkte apo indirekte me zinxhirin e vlerës së industrisë së turizmit. Ai ka kritikuar gjithashtu format e protestës që sipas tij kanë krijuar pengesa në lëvizjen e qytetarëve, përfshirë situatat në akset kryesore rrugore, duke i cilësuar këto veprime si të dëmshme për jetën e përditshme të shumicës. Kjo protestë që arrin e degradon në një turm të drejtuar nga mendjet e liga dhe duar të këqija drejt rrugës së aeroportit, duke bllokuar natën në rrugë mijëra njerëz në lëvizjet e tyre të lira, ka brenda saj pikërisht atë të keqen më të madhe të ekstremizmit që frymëzon udhëzimin online dhe prishjen me paherë të ritmit të jetës të shumicës. Në deklaratën e tij, kryeministri ka folur edhe për pjesëmarrjen e të rive në protesta, duke shprehur se një pjesë e tyre janë ndikuar nga narrativat e gabuara dhe janë përfshirë në një proces që sipas tij nuk pasqyron realitetin. Keqardhja për të rejat e të rinjtë e zhgënjur nga marshimi qorrazi drejt rinasit me shijen e lirisë e të pavarësisë së tyre dhe në emër të një revolucioni imagjinar, derisa e kupton edhe vetë se çfarë budallëku kishin bërë, duke shkuar mbrapa skullave të infiltruar nga forcat destruktive brenda e jashtë, të cilat po bëjnë çmos për të dëmtuar sa më shumë Shqipërinë. Uroj që të zgjohen sa më parë nga ky erm dhe të shkëputen një orë parë nga mendjet e liga dhe duart e këqija që tani më e kanë marrë nën kontroll protestën. Rama ka komentuar gjithashtu edhe figurat publike që janë bashkuar protestës, duke i cilësuar si të motivuara nga perceptimet gabuara mbi situatën politike dhe sociale në vend. Kjo protestë ka egzaltuar edhe shumë personazhe me një emër të dëgjuar me xhelisin e jetës publike, me mendjet e tyre të sekta. Ata janë bashkuar asaj me mënyra të ndryshme në bulevard apo në kanale sociale e mediatike, me idenë se deti u bërkos, qeveria po mbytet, një orë re erdhi dhe lugët në brezat e tyre. Në fund të qëndrimit të tij, Rama ka theksuar se qeveria do të marrë në konsideratë çdo shqetësim që vjen nga qytetarët, por ka shtuar se Partia Socialiste do dalë më e fortë dhe më e konsoliduar pas kësaj periudhe politike, duke vijuar rolin dominues në skenën politike të vendit. Qeveria shqiptare do të nxjerrë patjetër mësimet që i duhen nga pjesa e çiltër e protestës, duke adresuar si duhet shqetësimet legjitime të asaj pjese dhe Partisë Socialiste, e cila kur të shpërndajë mjegulla do të zhgënjejë rënd të gjithë kundërshtarët e saj, duke u shfaqur më e madhe dhe më e fortë në qendër të skenës politike të Shqipërisë.